për punimit të betjeve në Elbasan. Impianti, si që dim të gjithë, ka filluar operimin në vitin 2017 dhe që nga dita e parë që është vendosë në pun, ka punuar normalisht dhe regullisht në përpunimin e mbetjeve të qarku të Elbasanit. Të gjitha mbetjet që vinë këtu përpunojnë si pas shkallëve të menaxhimit të mbetjeve, duke filluar që nga procesi selektimit ku ndodhë selektimi materialeve të riciklushme, ku është një sasie konsiderushme e cila nuk dëmtohet, një pjesë tjetër mbetje organike që është një pjesë shumë e vogël, depozitohet në landfill dhe pjesa më e madhe shkon për inxhinierim. Në pjesën e partë që ne filluam të ndërtojmë inxhineratorin, filluan direkt akuzat që këtu do vinin mbetje nga Europa, që do digjeshin mbetje nga Europa jo, dhe jo mbetje të qarkut Elbasanit. Po sot, pas 3 viteve, shumë let ne mund të afaktojmë që këtu po digjen mbetje të qarkut Elbasanit. Baroj akuza e partë, direkt filloj një akuz tjetër, ku këtu po digjej naft, po, realisht po digjej naft, po, vetëm në rastin që pas 6 muaj, si çdo industri tjetër, edhe kjo impiant ka nevoj që të ndizet. Dhe si çdezim një cigare me flak, ashtu edhe kjo impiant ka nevoj për një flak që të ndizen betjet dhe të rivendoset në pun. Akuzat e shumë të anak kanar nga dita në dit. Kush janë pronarët e vërtet? Pronarët e vërtet janë shqiptar të regjistruar në Shqipëri dhe shumë letë në ÇKB mund të shofim që ato janë të regjistruar. Zoti Muratai, sa bashki sjellin mbetjet në këtë zonë trajtimi dhe sa arsasia në tonë për muaj në këtë tarif? Këtu aktualisht po sjellin disa bashkit të qarkut të Elbasanit, por jo të gjitha bashkit depozitojnë mbetje pran impiantit. Në qovë se të gjitha bashkit do të sillin mbetje pran impiantin të Elbasanit, impianti do punonte me një kapacitet të plot dhe sasia energjisë që do prodhoi do ishte shumë e lartë se sa ajo që prodhoi tani. Prandaj jo të gjitha sjellin këtu dhe kjo e kushtozon edhe punën e impiantit. Dhe gjithë sasia energjisë që prodhohet këtu pranë impiantit injektohet në rjet. Dhe kjo faktohet shumë lehtë nëpërmjet macit që regjistron energjinë elektrike të injektuar në rjet. Dëgjojmë që jo nuk injektohet energji, jo nuk prodhohet energji, sepse nuk ka një fatur. Realisht nuk ka një fatur, dhe arsyeja që nuk ka një fatur është që nuk është caktuar çmimi i shitjes së energjisë, se jo nuk injektohet energji. Ne mund ta faktojmë shumë lehtë që injektohet energji në rjet. Kryetar, po ju sa mbetje urbane sillni çdo ditë në këtë incinerator dhe prej sa kohë? Që nga viti 2016, Bashkia Elbasanit sjell rregullisht në mënyrë ditore mbetjet e saj në këtë incinerator dhe në landfill. Deri sot, edhe sot që ne flasim, makinat tona sjellin në mënyrë të vazhdueshme mbetjet. Mbetjet të cilat trajtohen, mbetjet të cilat më parë hidheshin buz lumit shkumbin, digjeshin dhe ndoti gjithë qytetin. Sot kemi një ambient shumë herë më të pastër, është një investim i qeverisë shqiptare ndër më të mirët që është bërë jo vetëm për bashkinë e Elbasanit, por për gjithë qarkun e Elbasanit. Është një investim i shumë kërkuar nga qytetarët, një investim i shumë kërkuar nga Këshilli Bashkiak i qytetit të Elbasanit, që i cili ka shpallur që në vitin që para 2015-s gjendjen e emergjencës mjedisore për shkak të mbetjesve dhe të plerave që ishin në fushën e mbetjeve. Ishte një proces, ato digjeshin në natyrë, ndotej gjysma e qytetit, nuk ndjerë dot rrobe të gjithë mbajnë mend. Është shumë kollaj sot harrosh, është shumë kollaj sot spekulosh. Por, zoti kryetar, kur merret në dorëzim incineratori Elbasanit nga ana juaj dhe a është refuzuar që ju ta merrni në dorëzim atë? Shiko, nuk është e vërtet. Ka një kontratë koncesionare e cila mbaron në 16 dhjetor të vitit 2021 dhe sipas asaj kontrate procedurat për të filluar procesin e marrjes në dorëzim fillojnë 6 muaj para. Pra në qershor të vitit tjetër, Bashkia e Elbasanit me grupet e veta do ngrej dhe do vi për të filluar procesin e marrjes në dorëzim. Më duket shumë e padrejtë të paragjykosh një proces i cili është më shumë se sa 7 muaj para fatit të fillimit të marrjes në dorëzim. E vetmja kërkesë që ka shkuar nga impianti ose nga shoqëria që menaxhon impianti ndaj bashkisë është kërkesa për staf që trajnojmë staf që tjeti kualifikuar mas një viti, sepse për 6 muaj kjo është një incinerator me teknologji inovative dhe 6 muaj ko është shumë e pamjaftueshme nga eksperienca që kemi marrë shumë e pamjaftueshme që bashkia të ketë një staf të trajnuar që ta menaxhoj këtë impiant. Prandaj e vetmja kërkesë që është bërë bashkisë nga shoqëria është kërkesa për të sjellë staf
për menaxhimin e impiantit, se nuk ka asnjë logjik që ne të dorëzojmë impiantin ndërkohë jemi me kontratë. Mesatarja ditore që aktualisht inceneratori po djeg është 80 ton. Në impiant vin rreth 100 ton për një pjesë e madhe janë mbetje të riciklueshme të cilat selektohen, një pjesë është mbetje organike, një pjesë shumë e vogël, domethënë që çojnë në landfill, ndërsa pjesa tjetër shkon për inxhinierim. Po sa të përmendim fjalën inxhinierim, direkt gjithë mendojnë që këtu po digjen mbetje, po çlirohen gazet në atmosferë. Po jo, këtu nuk kemi një inxhinierator, këtu kemi një impiant të përpunimit të mbetjeve. A mund të na thoni ku ndodhemi këtu dhe çfarë procese shkryen? Mund të na shpjegoni? Ndodhemi në impiantin e përpunimit të mbetjeve të Elbasanit, jo në impiant në inxhinieratorin e Elbasanit, sepse një impiant përfshin të gjitha shkallët e menaxhimit të mbetjeve, duke filluar nga riciklimi, ku eliminohet pjesa e riciklueshme, selektohet, shkon për riciklim, pastaj pjesa organike që ka fuqi të ulet kalorifike, shkon në landfill, depozitohet, dhe pjesa më e madhe që është pjesa e materialeve të përzierë. Ky inxhinierim nuk kemi vetëm djegje, kemi rekuperim të energjisë, domethënë është një shkallë e menaxhimit të mbetjeve. Në anë të rekuperimit të energjisë, prodhohet energji elektrike e cila injektohet në rjet. Sa para paguan bashkia e Elbasanit për të sjellë mbetjet? Zero para që në vitin 2016, kur ka filluar të sjellim mbetjet në sistemin në përpunimit të mbetjeve, ka paguar zero lek. Edhe sot paguan zero lek. Jo vetëm bashkia e Elbasanit, të gjitha bashkitë. Ndoshëm kryetarin e bashkisë Elbasanit dhe drejtuesin e impiantit të përpunimit të mbetjeve në këtë qytet. Shkojmë live tani me kryetarin e